Kur gjallë bini veç për rrenë. Rrenës i poshtër, pa që e zi, të në të këqia t'i ko. A në tregon për mendimin e ju, cili kryeministër ka bo punë ma shumë për qytetarët Albin Kurti, apo Hasim Kaçi? Krejt janë të bo punë të mirë. Krejt janë të bo punë të mirë. Si cili e ka pas mirësin e vetë. Si cili e ka atë meritën e vetë. Cili po mendoni që ka punë ma shumë për qytetarët? Shumë mirë për punojnë të tonë. Po qa që gjendja nuk o bashkë e mirë, asë një nuk mund me më ribëllë. Ish kërë me njësë të thoshe, ma e mirë se Albin Kurti, për mua. Se ashtu? Se ka bot dhe mira për popull, akuj për njëve, kur gjithë s'ka bot sen. Asë si ka këshyur penzionirat, asë si ka këshyur biznisit, asë sen veç për veti. Bilaj, ka morë për veti, po në ka dhonë edhe njëve. E për mua ma e mirë është ashtu me thoshe. Së për të vje marë me boksa pyje, për mua e në dytë mirë. Por një ma? Po që po kujtë dhe? Pse dytë mirë? Po pse dytë mirë? Kur ju ka duf këti popull këtu, e kanë lyp Hashimin. Tash nuk është marrë me lyp Albinin. Tash është tjetër situatë, është tjetër vlerë, është tjetër komunikim. Unë e ka që di, cilë televizion i një? Dhe më thonë, dytë kanë punu, po? Po të dytë bra. Gjithë kush ka punu me atë vlerën e vetë, sa ka mujtë. Edhe nda dytë me përshëndet kretë. Pa morë për asyush situatën e sotit, pa morë për asyush qka sëtë flitit dhe shflitit, por momentin, jenë Albini dhe Vjosa pikë. Po pli ka vëtu. Do të me prit gjithë shkafin, do të me prit komendet të tyre, do të me prit vlerën e tyre. Na përti impresionin e jashtë dhe senën në tash, po për në shtimi me bo të lifar para gjykimi e mendimi. Jo është në thoa që vëlloj. Sa? Pse u konë maj mire, maj meqëm e ma punëtore. Qa ka po pri uvaj? Por mu personalisht kur gjëve që për popull ka liftu e, na ka shliru është në thoa që. Albini, qa po bërë? Kur gjë Albini veç për rrenë. Rrenës i poshtër, pa që e zi të në të këqia t'i ko. Gjithë kryeministrat janë munue, edhe kanë dhënë aktivitetin ma të duhe, se kanë mujtë, mirë po për shkak të luftë shkatrimit venit, për shkak të kupimit venit, edhe themelimin shtetit nuk ka ardhë, dhejtë një kryeministrë hala, në koni plotë, edhe popli me qeni i knasin, me gjithë se jemi të gjithë këmë qeni i knasin, po pa marë për asysh hala nuk jemi në stabilin. Po e përmendimin tim Albini është. Se? Maj sukses shumë është. Qa ka bo Albini? Shumë të mirë e ka bo. Për juve? Edhe është patriot, është krejtë të në të tika. A është në faci? Po edhe ashimi, po ashimi me të vetëm, po ky pak ma në gjë. Qa ka përmi ma sakt Albini për juve? Pa i s'po di qa me dhe thanë, veci maj mirë është. Për penzionera, qa ka bo? Shpesojmë. Po shpesojmë? Shpesojmë, po. Besoj që kam obo diqka. Shumë kam shpresë.